Me mua ju duhet I përforcime. Po jam, pash klipin e fundit të burr, jeni cop-cop jeni. Juli e quan veten lojtar të fort. Ma ka thënë literalisht, unë jam lojtar. E unë nuk jam lojtar, Juli. Ose më sakt, unë dua të jem njëri. Nuk dua të jem lojtar. Unë se jam as fushit për bëjt një këtë, bëjt një shkak një do të bëjt. Do dalësh në dritë zemra, ashtu bëjt. Unë të kam thënë hec, ja ku më ke. Ja ku më ke. Po, ja pra ja ku jam. Bo më dërgove ropt. Hec. Kur e pyet Julin, ku e ke Julin? Atë shkodranën simpatikë dhe humorist, po të jashtë dhe shofsh. Kur e pyet Julin, Juli ti je kështu apo po bën kështu? Juli të përgjigjet po bëj kështu, sepse kështu e do publiku. Juli ka hyrë I ndërtuar në këtë shtëpi. Je një cunë për gjunav zemra. Bëja Romeos, to... Je një cunë për gjunav zemra. Lene Romeo merë u me vete. Mua jo. Mos u merë me robë të tjirë kur fletë me mund që fse ke kolë që, Juli. Si kur e ka rritë dozën e lojës në kuptimin aktivitetin e saj, sepse e shok që I futët në gjdo modbet. Ti nuk je zemra inteligent. Ti një kokë daullë zemra ime, dhe ti nuk do më rëzosh dot në batakon e lojës tate, shpirt. Ti je një njëri ofendus, ja nuk ka në bëjmë ata. Ose lja se sem varë. Nuk është për varë, është durat, një trëndë, është lule. Je edhe shpallur personi më ofendus në të tre Big Brother-at VIP dhe nuk I bën asnjë përshtypje kjo histori dhe nuk e kuptoj pse si bën përshtypje. Nuk e kuptoj pse ajo grua nuk përpiqet ta rregulloj pa fjalorin, se nuk po them që s'ka logjik kur flet. Dhe ka dy gjëra, ofendon dhe thot nuk mbaj mend. Këto dy gjëra Egla I përdor kur është keq, kur ndihet keq në bisedë. Merre këtë rrugë dhe ta kam falur të gjitha. Faleminderit. Sepse ti nuk ja vlen për mua. Faleminderit. Po pse pse ti për mua je një. Hajde merru me mua. Pse më thua hajde merru? Pse më thua? Sepse ti nuk e sjell veten, pse më thua hajde merru me mua? Un të kam thënë hajde merru me mua, sepse po më çon. Çfarë do të thon kur do të jemi bashkë? Çfarë do të thotë se kur e kam bërë këtë, që të shkoj te dikush tjetër për të goditë Eglën, një zot e di, vetëm Eglën mund ta di. Gënjen dhe veten. Është e gjithë rruga jote, sepse un kam një rrugë tjetër. Nuk jam fare duke ecur në këtë rrugën këtu. Merre, fitoje, bëje, merre, ngopu. O zemra, jetë është takë në drejtimin e njerëzve se do e kishe kapë na I kocka të jashtë, se s'ke dashë. Nuk kam letë, fare. Me qëke letë, jenë, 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 Dhe po ta shohësh pranon çfarë do lloj humori se nuk është aq close minded. Ja, ja. Ashtu. Do të thotë që ajo Egla që bën tjetër s'është ajo. Shtiret. Ajo e ka pas me letër me lapis. Po sjellja. Po. I ka një fuqia. Fuqia saj ishte të plasë këto kaq. Mësi po pres të rallohen, duhet ta ndiej këtë shtëpi vetëm.